Tema për ditën e sotme, sa të sigur t'jemi, sa në mbron në shteti dhe a ka drejtësi këtu në vendin tonë. Pra, shpesher jemi përballur me fakte dhe me lajme ku kemi parë që ka pa drejtësi, por a është kjo një mbrojtje e shtetit ndaj nesh? Pra, ka një ligj ku duhet të vijë drejtësia dhe të gjithë ata njerëzit që bëjnë krime duhet të ndëshkohen dhe jo njerëz të dytë apo njerëz të tretë. Sa të sigurt jemi ne në komunitetin ku ne jetojmë, në qytetin apo dhe në vendin ku ne jetojmë, në jetën tonë të përditshme, sa të sigurt jemi dhe sa na mbron shteti kur diçka ndodh, pra, kur ndodh një vrasje, kur ndodh një rrahje, kur ndodh një keqkuptim midis dy qinjve, sa na mbron shteti dhe sa të sigurt jemi. Pikërisht lidhur me këtë temë, ne presim dhe komentet tuaja në numrin ton të telefonit 069-29-26-688. Gjithashtu në të njëjtin numër mund të dërgoni dhe mesazhe në numrin ton të telefonit ose në WhatsApp. Ndërkohë, mesazhi i parë kam përitur dhe është nga numri me 995 ku thot mirë mëngjes, për temën e ditës nuk kemi as pak të sigurt. Për çdo gjë që ndodh, policia vjen shumë e vones. Numri me 458 thot mirë mëngjes, nuk e di pse nuk jemi të sigurt për çdo gjë që ndodh, nuk e dim ti telefonojmë një të afërmi më parë apo policisë më parë. Numri me 254 thot sa për temën e ditës, jo vetëm policia, po këtu zjar fiksi, ambulanca, qoftë këtu të ndodh diçka, është më mirë të shkosh vetë ose me taksi, se harroje që të vi shpejt makina ambulancës thot këtu. Numri me 989, mirëmëngjes Sara, ka drejtësi dhe drejtësia sa vjen dhe më shumë do të vihet me shtetin që kemi. Numri me 790 për shëndetje, lidur me temën e ditës, drejtësi nuk ka dhe nuk ka për të vëndo njëherë me këtë shtet që kemi. Numri me 922, mirëmëngjes, drejtësia është dhe do të jetë në vendin tonë, ne jemi njerëz të drejtë. Numri me 486, mirëmëngjes, po ku ka drejtësi? Drejtësia në vendin tonë nuk ekziston dhe nuk flas vetëm për qytetin tonë, por në vendin tonë në Shqipëri drejtësi nuk ka. Tjetri e bën krimin, futet në burg dhe pas 2-3 muajsh e shikon të livadis rrugëve. Ne presim të tjera mesazhe, presim të telefonata në numrin ton të telefonit 069-29-26-688 dhe në të njëti numër mund të dërgoni dhe mesazhe në numrin ton. Numri me 206, thot ne nuk kemi as pak të sigurt, po ashtu as drejtësi nuk ka. Unë nuk e di pse ju e mendoni që nuk ka drejtësi ose pse nuk ka, ne nuk ndihemi, ju nuk ndiheni të sigurt në vendin ku jetoni. Presim dhe të tjera mesazhe, numri me 960, mirëmëngjes Sara, s'ka drejtësi dhe s'do të ketë, të përshëndes Marko Koka Korç. Të përshëndesim edhe ne. Duhet shumë fakt që ju që dërgoni mesazhe të telefononit në numrin ton dhe të ndanit me ne opinionin se pse ju mendoni që nuk ndiheni të sigurt dhe pse mendoni që nuk ka drejtësi në vendin ton. Numri me 114, përshëndetje Sara, keni informatë për lidhje me bonusin e bebeve, kam lindur në Pogadesë në 2017, faleminderit paraprakisht. Tre, për ju të gjithë që doni të interesojni për bonusin e bebeve, duhet të shkoni në bashkinë e Pogradecit dhe të interesojni pranë zyrës të financave. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Sara. Mirëmëngjes, si jeni? Po, për emisionin. Falenderoj shumë. Për kena dhe bukra që në venë gjithë, a kënaqë. Falenderoj. Për e që më zitjen. Falenderoj shumë. A? Në e ka zarë një si grip, si kollë, në shkull i zorët. Po pëse? Po di unë, a jemi stohë në në qita. Ashtë në faktë është kjo koha shumë e keqe e të gjithë të këshu janë. Të gjithë që kemi dëgjuar, të gjithë janë ftorë. Pi qaj, a pi shuru, sa. Qaj, qaj, vetëm qaj, pi dhe të kalonë. Qaj,
çaj kamomilë, çaj kështu nga ky, që bëhet në mask. Më kuptoj. Po për temën e ditës, çfarë mund të më thuash? Po, të çaj e tema, se se gjoha faj, se të një punët këte. Sa të sigur t'jemi dhe sa në mbron e shtetja, ka drejtësi në vendin tonë? A ka drejtësi? Po, dhe sa të sigur t'jemi ne, në vendin ku t'je tonë, sa e sigur t'je? Sa të mbron shteti ty? Sa mund të shteti? Po. Po, gjeta si, unë jam e sigur që në mbron shteti. Mendo... Pa shto gjetë që në shu... Kutaj. Që vetë, në mbron për ja... Për shembull ja, dru për në shtëpi do me neve, sa linte policia këte. Si timi këte ma liqë kuri me qira unë. E të shqipa të të rëtë buri, po mërë nga i fejsh, nga i fejsh. Se shtot natën, nuk rjetë pas dhe ashtë. Po, shumë vërtet. E është njeri, sa është një shpi unë, sa atje, sa dhe kemi alë ati se nga ka do, sa ka shajtë. E dhe ti apë një nga një, sa drut, sa që ti kesh të atje se kemi masin nga Marianu drut. Në kuptaj. Mirë, në të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit. Të rojë në të të mbarë. Shana? Po. Të lutem, pos më vura të kengën, më përqe shumë arë gjalli që i pje em jorganos, em këndon. Me atë tjetërin që i pje kitares, më përqe shumë. Okej. Qëse stafi e kuptohën, do me thënë se që faresh, pa ti që do të avej. Në fund të emisionit. Të përshëm dhe spyrë, regjinë edhe një zitem. Faleminderit. Je shumë e mirë, të dua shumë. Falem dhe, një ditë më. Tërë, mesajët e tira kanë mëritur në numërin ton të telefonit, numërin me 206, nuk kemi as pak të sigur tot, dhe këte të regojnë faktet. Numërin me 403 nuk ka drejtësi në këtë vend, nuk respektohen ligjet. Tërë, në qofë se nuk respektohen ligjet, kush duhet a vej drejtësin, a duhet a shtetja i që e ka në dorë që kur ligjet nuk respektohen nga banorët, shteti ose uniformat blu të vendosin disa regula më të repta që këto ligjet të zbatohen dhe atë vjetë drejtësia më pas. Numri me 416, mirë mëngjes, këtu në këtë shtet ka korupcione para, po nuk i ku korupcioni, nuk vendose drejtësia dhe qëfar sigurie ka këtu ke frikë të rritësh një fëmijë. Numri me 296, mirë mëngjes, Sara, jam nga Pogradeci. Mirë mëngjes, ne të përshëndesim. Numri me 573, mirë mëngjes, sa për temë, shtetin nuk në mbron fare, jemi të pasigur ndaj shtetit. Por në momentin që ne jemi të pasigur ndaj shtetit, edhe ne ku duhet të shkojmë që të jemi të sigur, ku duhet të shkojmë ne që të ndihemi të sigur, në qofse shteti nuk na jep këtë ngrohtësinë dhe këtë sigurinë që ne të jetojmë në këtë komunitet ku jemi.